Britania e Madhe është e para nga ekonomitë e fuqishme europiane që bie në recesion. Këtë e pohoi dhoma e tregtisë në Londër duke pranuar se ishte e zhgënjur nga mosveprimi i qeverisë Brown për shpëtimin e ekonomisë nga kriza. Në bazë të veprimtarive të 5.000 kompanive të biznesit, dhoma e tregtisë tha se kriza po thellohet dita ditës dhe Britania po përballet me një zhvillim të ulët ekonomik dhe papunësi në rritje. Bizneset e mëdha dhe të vogla në vend i kanë kërkuar qeverisë Brown dhe Bankës Qendrore të marrë masa urgjente për të parandaluar një recesion akoma më të madh. Komiteti për politikat monetare kërkohet të ulë normat e interesit me 0.5%, ndërsa qeverisi kërkohet të ulë taksat. Pak më parë si Organizata për Bashkëpunim Ekonomik dhe Zhvillim dhe Bashkimi Evropian paralajmëruan se në vjesht Britania e Madhe do të hynte në recesion. Ndërsa Banka Evropiane hodhi 50 miliard euro në treg, duket se vendosmëria e vendeve të euros për të nxjerrë ekonominë nga kriza nuk po materializohet. Tërmeti që ratë hënë në bursa i ka kushtuar kontinentit plak 450 miliard euro të djegura në një ditë, që me të drejtë tregjet e quajtën e hëna e zezë. Në mëngjesin e të martës, bursat ishin praktikisht me maskë oksigjeni. Gjatë paradites pati një stabilizim të lehtë dhe më pas u regjistruan në rënje në Milano, Frankfurt, Paris dhe Londër. Ndërsa tregjet aziatike vazhdojnë të mbeten të lëkundura, Australia shkurtoi normën e interesit me 1%. Bursat ruse pas humbjeve gjigante të hënën refuzojnë të përballen me të tjera dhe janë mbyllur. Por ndërkaq presidenti rus Dmitri Medvedev njoftoi dhënien e kredive deri në 26.7 miliard eurove për të shpëtuar bankat kryesore ruse nga kjo krizë. Destabilizimi në tregje pasqyron qartë dyshimet dhe frikën se plani amerikan 700 miliard dollarësh nuk do të mund ta ndalë krizën, dallgët e së cilës kanë përpirë institucionet më të mëdha financiare të botës.